Vetëm 2 vite pas rekonstruksionit, kjo është gjendja në rrugën Qazimroj të qytetit të Shkodrës. Cilësia e investimeve të Bashkisë Shkodër pasqyrohet më së miri në këtë rrugë, ku kanë mjaftuar 2 vite që e gjithë gjatësia e saj të përfshihet nga amortizimi total. Gjendja në të cilën ka degraduar asfalti është kthyer në një problem mjaftueshëm për banorët e lagjes, pasi gropat e thella po shkatrojnë çdo ditë automjetet e tyre. Ata kërkojnë nga bashkia ndërhyrje të menjëhershme dhe investime serioze. Tu as me bicikletë, as me mjetë të tjerë, nërshë as makina, nuk është, s'ka kondita absolutisht për të livis. Kjo ka kohë që është bon, ka nevoj me vundurën të. Për këte është bashkia, duhet të shishojnë të. Në gjithë gjatësinë e këtij aksi, ka gropa të mëdha duke u bërë pothuajse pa mundur kalimin nga mjetet motorike. Sidomos gjatësinë së dimrit, kur ka rreshtje të dendura shiu, gropa të mbushen me ujë duke bllokuar totalisht rrugën. Vetë banorët tregojnë se kjo situatë është tejet problematike, madje edhe rrezikshme për të lëvizur.